mëngjes, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi nga Ile, mirë mëngjesi për gjithë shikuesit. Këtu zgjedhje po i presim me një mot me temperatura shumë të ulta. Dikon minus 9 ose 10 gradë Celsius. Këtu gjithmonë ndodh një organizim. Këtu jam në qendrën më të madhe të votimit në LAP. A gan, mos ndëgjo Milotin. Pantollat pak si ngushta jetroshti vet. Jo, oshtin e kam gjonë. Ja nga Frejzaj, do t'jemi në kontakt për zhvillime edhe gjithë shka që ndodhë. Në zjedhet e fundit janë bajtur. Të treguar dhe temperaturën e cila është dikun minus 19 grad. Edhe sa punëtorë keni dalë së të teren. Cili është mendimet? Inshallah që të tritë kloqën, e s'lajlem me dalë jashtë e më nalon vetë dhe fërshpia së për në kanë. Nuk zeta lullën këtë borë dëgjala, të që besoj që mjaftën edhe kjo sa për të ru shënë valetinë. Faleminderit shumë. Po palasin ka grejnë. Që me në vizionet ka shkallaj, a? A, ke testu mikrofonin fillimisht. Përshëndetje Gonxhe, përshëndetje Kushtrem. Këto, për sot janë lullët e mija, janë lullët të kaltërta dhe janë lullët të bardha. Mund të thëmë me plët gojë se jemi shumë të knasur të gjithë, është një atmosferë feste dhe e bukra e gjithë kësaj është se pëndodhë në ditën e dashurisë. Edhe dita dashurisë, kur pëmbahen edhe zedjet, të regonë se sa ne e duan vendin, pra gjithë këj entuziazin që pëvrejet edhe në ambjentet e klanë Kosovës, pra ekipet e para ka ndalë në orën 5 të mëngjezi, ku në punë transmitimi ka filluar pak para orës 6 të gjysme dhe do t'jemi pra deri në sërish në mëngjesin e arshëm, sigurisht kur do të dalim një pjesë e mirë jona nga ndërtesa Klan Kosovës, do të ketë zbardhur dita e hënë. Është duke shpërndar lule, tashmë një lule edhe për drejtorin e Klan Kosovës, Adriatik Kelmendin. Lulja e fundit është për ty. Kushtrimi po ndron moderatorët si që rapa. Nuk ka arritur të votoj, me që ka arë në klinikë infektive. Po ju në mes, kështu të them, mund nga prezentoni dhe nga veni. Jo zotëri, po shef i portalit se jam ullur në karrikën e shëficës. Kemi qenë dërë të parët që kemi hapë klanin në përgjithsi, 6 gazetar të portalit. Njëftoj me gjithë kryeministrat të cilët kanë qenë ndër vitet. Orhan, ke marrë një përgjigje fort nga Gani, se se më rëmë në komunikimin që kishe e sulmove me Zeni, mirë po ta ka këtyr kështu. Po e këthu tjetër formë. E ke provu, ku jeri manifest, ta honë këta lotëkët. Na jem të obligum me posa sene atraktive, sene të pazakonshme, se shikus t'i presin për neve, si këna mësu vetë. Ata shë kjo, po na detyron neve me konë shumë ma shumë kreativ. Me bonë gjithë shka për vetës që ditën e zjedheve, se qëfar do mbulimi special, me konë shaja klonit atë. Me granite, me departamente tjera edhe jena mundu me bu një farë brendi edhe po gjithë që ja kena rritë qëllimit. Ka bërë të mundur pëllumtimin e opinionit, pra duke intervistuar rreth 30.000 persona se për kë kanë votuar. Dhe na kanë betur edhe rreth... 11 minuta. 11 minuta. E dyta është PDK-ja të votave të përzilshme të shqiptarve, 19.8.
zakonshme, absolutisht. Më thonë, këto që bëtu ti vrima, ala koma, jenë pjesë e knatësisht punës, absolutisht. Më thonë, nuk ka një ngjarje më të madhe, më të rëndësishme, nështë aveç momenti pavarësisht e kërkën që shme konë një parangazhimi në kësi nivelli, sepse nuk ka diçka tjetër si zgjedhjet. Na kemë fillu transmitimin në 6.20, respektivisht në 6.25, edhe kemë vazhdu deri në këto momente që po thu, si që si këllë vetë, domthonë pa gati asnjë dështim. Dhe ato që besin në prag, ta do të shohim se si dalin. Vota e përgjithshme shqiptare, nëse e kemi gati nga regjia. Veç pak se, që është vëhet? Balë. Ma shumë ullu është veli, ato jemë e sigur në parazitë. Jo, përse veli veç e ordë në njëzë gatsh me ka posë krejtë. Më ishe me që kamerën a jo? Unë i kumë posë një kamerë shumë të madhe, në është au po pak kështë kërede, i kumë përcjele, i kumë shti në studi, i kumë hekë për njësë dhe. Edhe kafe i kumë pru edhe ushqemi i kumë pru edhe krejtë me qatë kamerën të më parë. A ke hongë nëjë sani rash? Pak krejtë. Së më isha me hongër, se shumë punë. Vishtë të ngajt, një copë, ushqemë qështu. Njerë kom pasë mi ngi krejt, hëngrëm, pinën, i ratova krejt, plus ekipët mobile, që ta është vetë unë da. Po që në ratë është. Falënderit shumë shi. Kur po e shë që fundi i ditës edhe që ka shku gjithka në regullë, s'po e ndin lodhjem, po e largon me njerë kështu. Kështu që shumë mirë, shumë falimderit për prej krejt kolegve që krejt kanë kontribu në qëna, me dalë si gjithmonë të partë edhe me dalë ti për mirë.